madhe që realisht është cilësuar finale parakoshme, megjithse unë nuk besoj se ishte vetëm kjo finale parakoshme, se edhe Portugali-Francë, mos harrojmë është finale 2016-ës që Portugalia mori atë trofe europian. Pa. Kështu që them se jemi në të njëjtat nivele, por natyrisht në krahasim me ndeshjet e ditës së nesër me Angli-Zvicër apo përballja mes Turqisë dhe Holandës, aty ndoshta kemi një lloj ose le të themi ajo disbalanca është pak më e madhe, sepse këtu thuaj se jemi në mes skuadrave të cilat për mua janë një nivel. Në fushë aktualisht janë 6 trofe të kampionatit evropian, 3 Spanja, 3 Gjermania, ku shkon fund vendos le të themi një lloj rekordi, janë ekipet që kanë arritur ta fitojnë më së tepërmi garën, Holanda po ashtu është një ekip që ka arritur të fitojë një herë kampionatin evropian, pra por jemi në fazën besoj në fazën më interesante, në fazën më të bukur të kompeticionit. Është sa minuta ka Gjermania me Spanjën që po luhet në këtë moment? Është minuta 31 minuta të luajtura. 31 minuta të luajtura. Tre kartona të verdhë. Spanja ndoshta pak më e rrezikshme në krahasim edhe me Gjermaninë që mendoj se është diçka e pritshme sepse e ka treguar vazhdimisht që në minutat e para është një skuadër vërtet këmbgulse dhe është një skuadër që vendos shumë në presion dhe në vështirësi kundërshtari. Ndryshe nga Gjermania që besoj e pret ndoshta duke parë edhe shpërthimet e shpeshta të kundërshtarit, megjithse duke parë pak edhe vendosjet e Nagelsmann, nuk më vjen mirë që shoh që lojtarët që kanë bërë mirë janë lënë jashtë. Për shembull, një prej tyre ishte Schlotterbeck që në ndeshjen ndaj Danimarkës dha një super asist nga qendra e mbrojtjes dhe sot ai qëndron jashtë dhe rikthehet Jonathan Tah. Po ashtu Florian Wirtz ka luajtur vetëm ndeshjen e parë, është lënë jashtë, rikthehet Leroy Sané që ka pasur mjaftueshëm kritika ndaj këtij futbollisti, por Nagelsmann është ai që vendos. Tek Spanja është diçka shumë e bukur që nuk ka asnjë lloj ndryshimi. Po të shikosh Spanja luan me të njëjtën vendosje me Unai Simon në port, më pas mbrojtja e Palovizo vetëm lën Ormon, në fakt është ndëshkuar me kartonin e vetësotme, mbështetet nga Laporte në mbrojtje, në të majtë Kukurea, në të djathtë Carvajal, lojtar mund të themi me shumë eksperiencë, Fabian Ruiz, Pedri që u largua nga fusha për shkak dëmtimi që është në mes fush, së bashku me Rodrin dhe sulmi me Jamal, Williams dhe Morata. Pra nuk është se ka ndryshuar asgjë nga kjo Spanjë përveç në atë përballje që kujtojmë me Shqipërinë që le të themi Spanja ishte dashamirëse ndaj futbollit kuqezi, pjesa tjetër në gjitha ndeshjet ka luajtur njëjtë 11-çe. E qartë, dhe ndeshja e mbrëmjes, Portugalia, e cila vjen në fakt mbas një situate ku eroi ndeshjes ishte vetëm portieri, me një Ronaldo që humbet penaltin, për herë të parë shikoja të paktën larg atij, jo fodullëku të tipo, larg asaj staturës së tij çfarëdo që të bënte Ronaldo duke si paprekshëm, kësaj radhe qau, u dha kësaj radhe, madje në Shqipëri konsiderojnë lot krokodili kështu në shpehen popullore lot që por realisht jo, ai thotë që s'do jetë më në europian, do të thotë që është në prag të lënies ndoshta fare dhe do të donte që ta mbyllte ndryshe me Portugalin, jo me një penallti të humbur që do të qëndrojë gjatë në memorie. Që unë në fakt nuk është se kur vjen puna tek parashikimet nuk është se jam shquar shumë, por duke parë mënyrën se si vin skuadrat tek Portugalia kemi dy ballafaqime, ndoshta edhe tek Gjermania, sepse unë shikoj një herë trajnerët, sepse ne kemi diskutuar vazhdimisht në studio që ne na mungonte eksperjenca si skuadër, por kishim një trajner kur qëndrojmë tek Shqipëria. Edhe tek Gjermania është Nagelsmann që e ka paraqitjen e parë në kampionatin evropian, është 38 vjeçar dhe ka diku tek 10 vite eksperiencë. Pra, që 28 vjeç kur la futbollin, u bë trajner. Në anën tjetër është De La Fuente, njohësi më i mirë i brezave të Spanjës. E njëjta gjë ndodh për mua edhe tek kombëtarja e Francës. Didier Deschamps është trajner, është kampion bote me skuadrën e Francës. Në anën tjetër është Roberto Martinez tek Portugalia që ka dështuar mjaftueshëm kur ka drejtuar Belgjikën. Pra që këtu ka një lloj avantazhi nga ana e trikolorëve, kështu që këtu mund të themi është një shkallë përpara Franca. Por unë shoh një diçka, një faktor tjetër. Një Ronaldo që ju e thatë është ndoshta në fundin e tij dhe këtë e tregojnë statistikat e tij. 20 goditje ka në port këtë sezon, nuk ka shënuar asnjë gol.